Udhëtim shpirtëror, cikël mësimesh katekizmi nga Anastasia Nullatos, kryepëshkopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë. Leximet. Në katin e katërt të një pallati luksoz, ndodhi një ngjarje çuditshme. Ungji i N ishte bërë si i luajtur mendj. Fytyra ishte skuqur dhe turfullonte nga inati. Syt i ishin zgurdulluar ndërsa venat e qafës ishin fryrë e gati sa spëlcisnin. Të kam thënë, libra të tillë nuk dua që të zësh më me dorë. Kam përgjegjësi për ty. Po i bërtiste nipit. I nipi qëndroi në heshtje. Përse unë gjim, do të më prishin? Sigurisht që po, bërtiti ai, do të të bëjnë manjak pas fes, antisocial, të ndarë prej botës dhe me komplekse. Më të gjon, kam përgjegjësi për ty, mos lexo më të tilla gjëra se do të humbësh mendjen. Duart e kujdestarit, kapën librin tërmlef, e grisën më dysh dhe me një lëvizje të beft e flakën nga dritarja e hapur e dhomës. Libri bëri një flurudh dhe u nda në dy pjesë. Njëra ra mbi trotuarin e rrugës dhe pjesa tjetër e librit ra mbi parvazin e dritares së katit të poshtëm të ndërtesës. Në katin e poshtëm të pallatit banonte studenti X. Mentaliteti i tij ishte i njëjtë me atë të ungjit kujdestar të N. Fakt që kishte sill pasojat e tij në jetën e përditshme të studentit. Atë nat, ai u kthye vonë në shtëpi dhe kur hyri brenda, gjëja e parë që bëri ishte të çelte dritaren e dhomës. Në parvazin e saj gjeti pjesë të një libri që dikush e kishte flakur. E mori edhe e pa në dritën e dhomës. Ishte e vështirë të mësonte titullin, nga që ishte vetëm gjysma. Por kur e shfletoi, libri fliste për moralin dhe jetën e krishterë. Hodhi syt në rrugë dhe në dritën e neonit vuri re edhe pjesën tjetër të librit. Me një të kërcyer doli jashtë dhe e mori. I bashkoi pjesët dhe nisi të lexojë i shtyrë nga kureshtja. Lexoi parathënien, kapitullin e parë, të dytë. Koha kaloi me shpejtësi dhe ishte zbardhur kur ai kishte mbërritur në fund të librit të vogël. Ngriti sytë e lodhur dhe ndjeu një mallëngjim të fortë në shpirt. Ai libër i vogël kishte çelur një faqe të jetës së tij që ishte përpjekur ta fshihte deri në atë kohë. Një libër i vetëm ka fuqinë të sjellë një pasojë kaq të rëndësishme për jetën e njeriu. Të ndryshojë tërësisht jetën e një njeriu. Por nuk është vetëm rasti i studentit për të cilin folëm. Ekzistojnë edhe shumë shembuj njerëzish që u ndikuan në mënyrë thelbësore në jetën e tyre nga leximi i një libri. Këta njerëz u ndikuan për mirë ose për keq, ose fuqia e librit mund të jetë e mirë ose e keqe. Leximet e mira. 1. Si ndikojnë leximet në karakterin tonë? Le të analizojmë si fillim leximet e mira, çfarë na ofrojnë ato. Na formojnë. Studimi i mirë e mpre mendimin, pasuron fantazinë tonë, kultivon ndjenja të mira, i zgjeron horizontet dhe na çliron nga monotonia e jetës së përditshme. Madje e korrigjon idiomën tonë gjuhësore. Pra na mëson se si duhet të flasim, të mendojmë dhe të shprehim saktë atë që ka mendojmë. Sot jeta është bërë mjaft e vështirë dhe vetëm njerëzit të cilët janë të mirë pajisur mund t'ja dalin ban. Për këtë arsye, duhet të studiojmë shumë, veçanërisht në degën që kemi përzgjedhur. Edukimi është një armë e rëndësishme për të pasur sukses në jetë. Leximet e mira, kryesisht ato që analizojnë fjalën e Perëndisë, na fuqizojnë. Fuqizojnë përpjekjet tona shpirtërore duke transmetuar të vërtetat e Perëndisë dhe na japin fuqi
për të vazhduar ecurin ton shpirtërore. Na ofrojnë përgjigjen e shumë pyetjeve që na mundojnë dhe këto zgjidhje nuk kënaqin vetëm pjesën logjike tonën, por fuqizojnë edhe fuqitë e shpirtit ton. Duke e njohur fuqinë që ka studimi, apostull Pavli e këshillon Timotheun, nxënësin e tij të ri: "Ki kujdes leximin." Për kujdesu me shumë vëmendje për leximin e teksteve hyjnore në mbledhjet kishtare, sepse këto lexime kanë fuqi të madhe dhe luajnë rol thelbësor në formimin e jetës së besimtarve. Leximet e mira na drejtojnë në jetën tonë. Si arrin një gjë të tillë? Na transmetojnë përvojën e shumë njerëzve që u përballën para nesh me shumë probleme. Na japin përgjigje për mjaft çështje që na shqetësojnë. Një libër i mirë është dritë shumë e vyer, që ndriçon rrugën tonë dhe na ruan nga gabimet dhe pasaktësitë. 2. Por a lexojnë shumë njerëzit e sotëm? A e duan librin? Çfarë i tërheq zakonisht më tepër? Çfarë i pengon të lexojnë? Një frymë cektësie karakterizon sot epokën tonë. Njerëzit nuk duan të merren me studime serioze. Orët më të shumta të ditës i kalojnë në rrugë, kafene, stadiume, përpara televizorit, kompjuterit, internetit, duke u marrë me çështje që s'kan shumë vlera. Dhe kur fillojnë të lexojnë diçka, përzgjedhin diçka të lehtë, revista me foto apo libra jo serioz. Nuk duan të lodhen duke lexuar diçka serioze. Madje edhe studimi në lëndët e shkollës shumë shpesh një lexim i përcipt për të mësuar ca gjëra përmendësh dhe për të marrë një notë të mirë. Nuk përbën një përpjekje serioze që të edukohen. Por kjo taktik dhe mendësi është katastrofike. Krijon tipa gjysmë të shkolluar, të zbrazët nga brenda, pa ideologji, pa ideale. Nëse e duam me të vërtetë jetën tonë, duhet të shmangemi këtij mentaliteti dhe ndikimit që sjell brenda jetës sonë. Është e domosdoshme të bëhemi njerëz të studimit serioz dhe të kujdesshëm, sepse do të na ndihmojë të asimilojmë dijen dhe përvojën që na ofrojnë librat. Leximet të rrezikshme. 1. Po me të njëjtën forcë që duhet të këshillojmë të tjerët të lexojnë libra të dobishëm, po me aq fuqi jemi të detyruar të nxjerrim në pa rreziqet e tmerrshme që fshehin disa libra dhe revista.
botime të ndryshme me çmenduri erotike dhe të çdo lloj tjetër që nuk ka nivelin e duhur. Ndezin të njeriu anën më të ulët të natyrës së tij dhe ndotin mendimin dhe zemrën. 2. E di se kjo mënyra absolute e të shprehurit mund të habis disa. E konsiderojnë si diçka të tepruar. U ka ikur koha këtyre mësimeve, thon. Unë lexoj çdo gjë që më bie në dorë për të sqeruar njohuritë e mendjes. Njeriu duhet i provoj të gjitha. Kësaj logjike mund t'i kundërvësh shumë deklarata të specialistëve, psikologëve të mëdhenj dhe të pedagogëve, si prove shkatërimit të jashtëzakonshëm që krijojnë botimet dhe materialet e lartë përmendura. Por përse të lodhim mendjen me opinione shkencore? Çështja është shumë e qartë. Le t'i vëmë veshin logjikës së zakonshme dhe le të kufizojmë vetëm në dy gjëra. I fort nuk është ai që ha çdo gjë që i del përpara, pa u interesuar nëse është e pastër apo e ndotur. I fort është ai që konsumon ushqim të zgjedhur me cilësi dhe në kohë të caktuar. Kjo do të thotë se njeriu nuk e forcon mendjen e tij duke lexuar marrëzirat që gjen përpara, por kur përzgjedh në bazë të kritereve të shëndosha dhe serioze. Është një fakt i pranuar gjerësisht se leximi sipas rastit dëmton zhvillimin intelektual të fëmijëve ose të të rinjve. Për ta kuptuar më sakt këtë që tham, le të shtrojmë pyetjen e mëposhtme. Mendoni se do të dali gjallë ai që shkon në farmaci dhe provon gjithë ilaçet që ka aty, thjesht nga kureshtja për të mësuar pasojat e saj? Sa argumente të marra përdorin disa njerëz që të justifikojnë të pajustifikueshmet. Duhet të kemi kujdes që të mos e mashtrojmë veten. Brenda librave që qarkullojnë, ekzistojnë sigurisht të dhëna të vyera që janë të nevojshme. Por ka edhe helme që mund t'ju shkatërrojnë. Ndoshta ky helm ndodhet i fshehur me mjeshtëri, pas fjalëve të bukura dhe faqeve plot me foto të shkëlqyera. Prandaj, duhet të jemi akoma edhe më të kujdesshëm për këtë rrezik të madh që na kanoset. Le të mbajmë si përfundim të këtij mësimi atë që apostull Pavli i shkroi Timotheut. Ki kujdes leximin. Studio me zell dhe vazhdimisht fjalën e Perëndis. Ki kujdes se çfarë lexon. Kjo sigurisht që ka një kuptim të veçantë, atë të përkujdesjes për të lexuar sistematikisht shkrimin e shenjtë, por mund të shërbej edhe si mësim për çdo lloj studimi e leximi. Folëm për rrezikun që ekziston në rast se dikush do të provojë atë çka përmbajnë shishet në një farmaci apo kutitë e ilaçeve. Këtë e krahasuam me rrezikun që fshe kureshtja jonë për të lexuar çdo gjë që ndodhet në një bibliotek. Megjithatë, ekziston një ndryshim. Në farmaci, të paktën kemi disa paralajmërime kur bëhet fjalë për gjëra të rrezikshme. Por nuk ndodhe njëjta gjë me librat. Në asnjë botim nuk ekziston mbishkrimi. Kujdes, ka rrezik. Përkundrazi, në kësi rastesh, reklama është më këmbëguese që ta bëj librin sa më të pranueshëm. Por çfarë mënyre duhet të gjejmë për të zgjedhur librat e mirë? Ruani me çdo lloj sakrifice këtë rregull të artë. Mos lexoni kurrë libra të një niveli të ulët dhe të shkruar nga fantazia e sëmur. Pyesni, këshillohuni me njerëz me përvojë e me moral. Të marrësh këshilla dhe përvojë nga njerëz të tjerë nuk është as pak fyese. Përkundrazi, indiferentizmi ndaj përvojës dhe dijes të tjerëve tregon mendje lehtësi dhe cektësi mendimi. Dëgjuat Udhëtim Shpirtëror, cikël mësimesh katekizmi nga Anastasia Nullatos, kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë.
Radio Ngjallja me ju për një shoqëri dashurie.